l'amour, это дичой тинг учи фелие, это тупанит. Закончи! Нісім друже соп, це все єми. Єми на феста тона, на феста те чдо шиптарин, да, і уроїм гзуар, гзуар, е калёшу само по коме джит, да, ши фамиляри твой. Кудо ку ndodheni të gjithë ju që na ndiqni në çdo vend dhe destinacion që ju gjendeni tani. E kemi nisur ndryshe. Ti marrim një gzuar me gjithë korin që na e sjell. Dream House Dance Academy, të urojmë të mirë. Kur tem tre, gëzuar festat, një, dy, tre, gëzuar festat! E kemi nisur mbarë të djelon për sot dhe ne do të filloj me njerë festën tonë të madhe në gurra populore me Vlorën! Jemi jo. Prince, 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 Pr
e vogla si ajo. Tre jule, tre sule, hajde tre jule, tre sule, dili beliko. Dita e Vlorës në Gurën Popullore. Jemi legjenda të muzikës. Kemi hyrë në zemër të Labëris, në zemër të muzikës vlonjate. Dhe kemi nisur kaq bukur dhe kënaqësi veçantë. Kemi pranesh edhe kryetarin e bashkisë Vlorë, zotin Ermal Breda. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit Nevina, faleminderit Manush për këtë kënaqësi të veçantë që na keni dhënë sot, duke na patur prezent. Praktikisht unë jam me një grup talentuar, po flasim në fushat të ndryshme të artit vlonjat, duke filluar nga i arti, po themi, i këngës moderne vlonjate, të kënga popullore vlonjate, të izopolifonia, e kështu me radhë. Pra është një kombinim i shkëlqyer i asaj që ka përcjell Vlora në mbajtjen e traditës fort të qytetit. Ore, din turistët të, apo vetëm kru do duan Vlorë? Të gjithë. Din turistët të? Nëse do të flasë... Dikse se nuk e ka këtë fuqi Vlora, mërë, se befasuse. Në fakt, nuk është ku e ka këtë fuqi Vlora. Vlora ka pas gjithmonë fuqin. Unë është si duhet të transmitojmë ne këtë fuqin. Sot jemi ne të nderuar kryetar që të kemi ty personalisht dhe grupin e Vlorës tu në Top Channel, kështu që këtu është vendi i dyrve të hapura për Gurën Popullore dhe muzikën. Dhe në fakt kemi vetëm një, unë pash një legend në grup që duhet vetëm ta përshëndesim. Nazif Çelëm. Nazif Çelëm. Se kur ne ishim të vegjël, Nazif. Ja ku e ke mikrofonin. Si e bëja të zërin, mëse më ke, disa studios të janë marrë me zërin tënde, e zbuluan apo jo? Këtë më thuaj. Ke mikrofoni, afro. I flerë shpirë dhe ama bërë. Kjo nuk diskutohet. Të prejnë nga smonë ka i kërë. Ora, ja studime shkencore dhe thamë qa është kjo gjëja. Ta një të thotë, qa është konkluzioni patë? Të drejtën, vajtëm në Francë. Ata herë një nga një në shikoni se mos këshin fut në një vegil këtu edhe... Po pra ta po përë. Në zirim zëri me hanta saja. Kur parën që njëve këndonim edhe ishim të gjithë. Po na kujto qika një pak fare qikaq. Sa është ajo, sa për të nga smurë neve? Janinës që pa në sytë, Falemderit dhe jemi realisht të ndërruar. Atere, Manush, ne kemi dhe një përshëndetje të bërë ekas. Speciale. Jo! Ajta të gjërë. Dhimë të këgura popullore nga top që nulli top të vara. Dhimë të këgura legendare që kurës kanë për të shteruar. Bije në këngë të legendare që kurës kanë për të shteruar. Që kurës kanë për të shteruar. Bravo! Dorata më e mirë që mund David nga Vlora Shqipëri Shqio. Sot kemi ditë marë. Ne kemi mbaruar me surpriza dhe tani është një surpriz edhe për të gjithë publikun që na ndjek, sepse do të na bashkohet sot në Gurra Popullore në Vlorë një mjeshtre e madhe muzikës vlonjate me 50 vite karrierë. Ajo është Kleopatra Skarço Dobklet. E shoqëruar sigurisht edhe nga Rovena Ibrahimi, një mikeshe imi, në gjithashtu edhe një zë i ri muzikës vlonjate dhe shumë i bëjmë mirë të rëshminë. Mirë se erdhe, Kleopatra, kënaqësi e veçantë të kemi sot. Kënaqësi dhe për mua, se jo për gjë, se Top Channel gjithmonë e mbështet Gurra Popullore. Edhe ansamblin e qytetit të Vlorës. Edhe ju përshëndes të gjithë juve, gjithë stafin drejtues tuajën dhe në vazhdimësi të jetë
po ashtu me shumë grupe të tjera të gurës popullore. Të nderuar jemi që të kemi këtu, që ju kemi të gjithë. Kartë posaçërisht. Kartë posaçërisht. Sot kam ardhur, posaçërisht, për këtë. Dëgjo, e shoqëruar si çerdhe ti se ti je legjenda. Po edhe goca që kishën kra, na i ka marrë zemrën. Kjo është pasardhësia jonë. Slovena. Bravo, bravo. Dhe është shumë lehtë për paraqitje, por ka dhe një vokal të përkryer. Kjo ka zot papar. Dhe sot do të kemi në është rrezatuese, rrezatuese. Dukshëm që misioni edhe që ka gurave popullore në vetvete është realizuar deri diku dhe ne do kemi mundësinë ta shpalosim atë edhe më gjerë, por reatohemi në tryezën tonë dhe bashkohemi edhe të ftuarit të tjerë. Faleminderit. Për gurën popullore në Vlorë. Dhe kemi një tavolin plot, një sofër të shtruar mirë dhe bukur dhe miq të shumë. Vetëm një kokë qingji nuk po shoh kokën e qingjit. Ja, ja, ku e ke atë kokën e qingjit? Ti thash më hiç se shoh. Ne para kohë më bukur. Dëgjoj se gjithmonë nxitohen. Dëgjoj, kam mund të haj syrin e vinës se vdes për syrin. Manush, mund të mishte ha syrin sa të duash, do të ta lëm në fund. Do na tregosh kryetar si është historia me kokën dhe bishtin? Tani nuk e kemi këtu të dyja, po. Nuk është se ka ndonjë zanafil po flasim, por është pak mbetet e tradita në fakt, e gjithë labëris, jo vetëm i shtetit të Vlorës, bishti në fakt i ofrohet gjithmonë mikut. Ati mikut kryesor, qoftë në familje, qoftë në davete të rëndësishme që bëhen familjare, gjithmonë bishti. Po pse bishti? Supozohet që ka pjesën më të mirë të mishit në fakt. Më të shishme. Më të shishme. Po ka mish apo s'ka mish? Po ka mish, po ta shikosh pak me kujdes, se gjithmonë ka qenë kjo pikpyetje e madhe ka apo s'ka, po në fakt ka. Ka. Por pjesa vizuale ndoshta të bën pak të gënje në fillim. Po shijash aty. Do mësojmë shumë gjëra interesante për gurën popullore në Vlorë sot dhe të prezantoj edhe miq tan që na janë bashkuar, Istref Lobi, drejtori i Muzeut Kombëtar të Pavarësisë. Përshëndetje mirë se erdhe. Gence Demiraj, drejtori i Qendrës Kulturore dhe Artit në Bashkinë e Vlorës. Përshëndetje, mirë se erdhe. Jam miq tan të përhershëm në gurën popullore, por un kam një të ftuar special sot, duke qenë se jemi në Vlorë, nuk kishte se si të mungonte. Që të mos e kem kra vetëm në të bëf të mirë, për kënaqësinë e gjithëve ne, qetësor Farunaj. Faleminderit, faleminderit Medina, faleminderit për zgjedhjen. Mirë se erdhe qetësor. Tani na thot pak historinë e kostumeve qetësore sepse ka ardhur me një surprizë për ne. Edhe enkas. Un kam një frikë një herë që të çën fillim që do ta heq merakun. Për çfarë merakun? Se mos duket çik si kostum ballistësh ajo apo gabon. Po tani. Do të thënë e ka marrë keq situatë e diskutueshme. Vazhdimisht unë do ta lëm se politika nuk e përzihet. Profesorius, keni zemër, prandaj flasim shumë me ty. Por do të thosha që ne kemi kësulën pak ndryshe nga disa treva të Shqipërisë, të treva të Labriz më saktë. Mbasi jemi zonë bregdetare, pra zonë edukatit pra. Po, me Akrokaraunet ose me Vargmalin e Vetimës, deri në Imar dhe më gjerë, kjo kësull është e përdorur, pasi është për zonën detare. Jo se kanë një ndryshim. Tani qetësori po më tha që kostumi është i gjyshit të tij, apo më ke thënë po, mëra? Po, kostumin e kam bërë të bër imitim të saktë të gjyshit me disa shtesa të vogla, por pa e nxjerrë na korniza të vjetër, pa e tjetërsuar. Pa e tjetërsuar. Kështu që e kisha me qef, edhe kisha dëshirë shumë faleminderit me atë mundsinë ta veçja sot. Në fakt pastaj ne kemi një mik që do na shpjegoj çik etnografin e zonës Vlorës dhe do doja të shpjegonte edhe etnografin e Dukatit nëpërmjet qetësorit me veshjen tënde. Dhe kostumet që ka qetësori. Por ndoshta do të ndalemi pak më vonë atë pikë. Po. Kemë edhe një përshëndetje speciale nga një mikesh e të gjithë blonjave dhe jona veçanërisht e ndjekim në këtë klip. Përshëndetje Manush Djali. Po si nuk jam unë aty? Për të kënduar me grupin që ke ftuar dhe sigurisht për të bërë dhe ty Manush të këndoje bashkë me ne. Unë vërtet fizikisht nuk ndodhem aty pasi nëntori është muaj ku gjithë shqiptarët anë mban në përbot festojnë festën e flamurit dhe unë ndodhem në Amerikë për koncertet e radhës, por shpirtërisht jam aty me ju, jo me fjalë, vërtet. Besoj që vetë karriera ime ka të reguar që nuk i kam fjalë, por i kam të ndjera, sepse më duket sikur bashkë me gjuhën shqipe që kam mësuar, kam dëgjuar edhe muzikën tradicionale, bashkë me gjuhën që kam mësuar. Dhe kjo është e vërtetë. Sa herë mblidheshim në shtëpi, që e vogël mbaj mend që shkonte kënga gjym, si i themi ne. Jam munduar ta ruaj traditën që kam mësuar nga gjyshrit e mi. Më mungon
të mlidhemi ashtu si dikur. Dhe prandaj jam pak xheloze sot që nuk ndodhem aty. Dhe jam e lumtur që akoma bëhen programe të tilla. E vlerësoj shumë këtë fakt që televizionet më dha si Top Channel krijojnë dritare të tilla për muzikën tradicionale shqiptare. Vërtet, moda, koha përparon, por thelbi ynë, shpirti ynë, muzika tradicionale, muzika jonë me cilën jemi rritur, që kanë krijuar gjyshrit, stërgjyshrit, e brezat të tërë përpara nesh, ka shumë vlerë të dihet, ka shumë vlerë të mësohet. Ashtu si që unë e kam dëgjuar në televizor dikur, është mirë ta dëgjojnë edhe brezat që vinë. Dhe prandaj, ju duart do kas shumë fort për këtë. Do doja shumë të isha aty me ju, këndoja si që ma do Gjani, si që ma do shpirti, por, njëherë tjetër, sepse jeta është e gjatë, dhe ne do t'jemi akoma këtu. Ju uroj gjithë mirat dhe nisja një këngës sa më fort jetë e mundur dhe sa më ëmbël jetë e mundur. Se do thëmë, sepse shpirti i gjenjati brënda thell, është shumë i butë. E the me bindje këtë se jam vetë një qikësi e butë. Përshëndetje gjithëve, kalofshi sa më bukur sot. Përshëndetje Aurela. Ikonë muzikës shqiptare Aurela Gaçën nuk mungoj, ndonë se largë edhe me misionin për të çuar muzikën shqiptare për te i kufive tanë edhe në Amerikë aty ku gjenden shumë shqiptarë. Ishte edhe me ne prezident në Gura Popullore. Djekim këshillën e saj dhe vijoj me muzikë, po me një herë pasi të bëjmë një gëzuar me të gjithë miqtë tanë me birën Kaon. Birën që na shoqëron në çdo moment, në çdo festonë, por edhe në shtryezën e Gurës Popullore nuk mungon asnjëherë. Do ta provoni që në çdo gojë do ndjeni një shije unike me elemente natyror të përzgjedhur me shumë kujdes. Ndaj bëjmë një gëzuar me birën Kaon të gjithë bashku. Dhe mirë se erdhët në Gurën Popullore në Vlorë. Zuar, zuar. Ndjekim tani këngë polifonike nga grupi i Kaninës. Si ty janë botë nuk ka njeri. O, e bëgën e bukurën moj parashe. Si për gjarë përri O, e vogël e bukurën moj parashe O, birbila, o, birbila, o E mustani, jo të moj si për gjarë përri E vogël moj o Ta ka blerë muja peshje së njeri O, je bogele, bukurë moj parashe O, pa mure, o, pa bajë Ta ka blerë muja peshje së njeri E bogele, doktor, o, je bogele Pesje shënjeri O, je bogële Bukurën moj parashe Be, opa moj o Asma bajma Leu moj as pesje shënjeri
deshat më tregoni diçka. Si është historia e kësaj parashërvisë? Grupi joni vjen në Shqipëri, kanë ndodhur shumë historive, shumë legjendave, kalas, hudinjve, vajzës bukur. Por kam porosin nga doktor në këtë dreva, intelektuali Galinës, edhe mi e këshumë i Zotit, që të zjetë këngën e shumë parashërvisë. Në basë studimet Bardosh Gatës, profesorit të njohur doktorit, në Kaninë kam pasë 5 shënjëtor dhe shënjëtore nga Kanina. Parashërvia ishte një nga këto. Shumë me zonja, me një kulturë, me gjuhë latinisht dhe greqisht, ka dhe nëmësim në një shpel të logjit të quet, i ka dhe doktor në kju, ka lexuar dhe i ka hedhur në letra, dhe një nga shënjëtore të pasurën nga Kaninë. Zona e parashërvis Qezma dhe Rapi janë këto sinonimet kësaj zonje të Kaninës. Falenderit. Ta shi kam e një tjetër. I kisha i mbosh doktorit, se kur kënë hemi një mosh për doktor Skënderi. Edhe në rinin tonë unë këndoja, ma kështë dhe në zotit, zori. Doktori punon dhe atë koka pasur punë. Ta një aleva borgjën e mora të këndoj, ma shme mua. Falenderit, marrës. Nuk e kam e mbosh. Ta një e pam të gjithë prezent, zotë Skënderi Brate, drejtorit urgjensës kombëtare në Tiranë. Figurë që në fakt kemi parë vazhdimisht në ekrane, sidomos në ato situata pa kritike për vendin ose në rastin e Covidit për gjithë botën, por tani trim të qetë se një pasioni juaj gjithashtu është edhe kënga, polifonia. Siç e kanë thënë Pirua dhe grupi Kaninës, Lunat, edhe pak do mbytja marrë edhe unë këngës pas pak, po sigurisht që duke njohur traditën, duke ruajtur traditën, duke e shoqëruar atë që mos tum mbasi, duhet të dish nga vjen, për të dish kush je dhe ku do të shkosh. Dhe ne, fatmirësisht, veç kësaj, kemi edhe festën e Kaninës, që është i 10 vit, që bëhet një gjë e tillë. Kështu që është kënaqësi. Edi kryetare, disim duket më kur shoh Bratën këtu, në kohën tonë kur ishin vegjël, thuaj gjithë populli ushtar. Sot vjen se gjithë populli këngëtar. Pra, ky shkon atje ku duhet shkon zotëria. Kështu që sot na bëri xheloz, zënë, ka bërë xheloz realisht. Skënderi. Radhën tjetër në grup kryetar. Po hapet paketa gjëra dia që nuk bësh. Po këto drella këtu janë babi sori që vazhdon si në Inekiu, ka lidhje me? Po, babai. Baba. Ja, kryetar. As gjë s'është rasore në vlorë. Ne kemi. Mund me që kam rastin ta pyes dhe pak zotin Brataj, sepse jeta e tij është ndarë mes Tiranës, Dalis, Vlorës, Kaninës. Kaninës. Duke qenë se djali juaj studion për mjekësi, do donit ose e shihni të ardhmen e tij më pas në Vlorë? Atë kush kë pyet djalistët ti të vesh nga juve se kur do të shkojë ç'do të bëj. Dëshira është e madhe. Dëshira juaj, dëshira juaj. Edhe unë deri në 2015-ën as më shkonte ndërmend që do të kthehesh, apo që maj dire majtur në Tiranë asnjëherë mos thuaj. Dëgjoj, një bashkëmoshatare i thuaj djalit tënd që quhet Devina Shtylla, pyeti për ty. Nëse vlejt të nga vi. Jo, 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 shumë shumë dhe me video, me prova. Sa u ka dalë kampioni italis bodybuilder natural. Shu që ftoje një dhe këtë. A i vëndë përra, kemi dhe sportë, ta s'kemi. Unë kisha një kuriozitet në fakt për zonjën Kleopatra, me qënë se edhe imi të ndërruar që të kemi mes nesh, po për pos këngës, ju njeni dhe për historin tuaj të dashërisë, apo jo? Një vajzë Vlore që dashërohet me një kuksian. Dy pole komplet kundër ta. Kini parasysh, Sara ka pik të dobët veriun. Që që kam për shtypën pyetja, që ku do dalë? Me atë rast mua mra pyetja ta mam, prandaj kisha kuriozitet se si ta mu. Se episodi Gjakovës të lutem. Po prapo, dashuria të bashkon. Po si ta mori zemrën, si të bëri për vete. Se spati as një vlonjat që të ma merte zemrën, erdi kuksiani ma mori zemrën. Po një moment romantik i dasmës të laj kush është që e kujton? Të shti, ne bëm dy dasma. Një dasmë e bëm në Vlorë dhe dasmë në dytë e bëm në Kuks. Po dasma në Vlorë ishte pak e kufizuar, sepse në familjen tonë kështë ndodhë një vdekje më përpara edhe nuk bë ashtu madhështore si që donim ne, po kur shkuam në Kuks, që nga hyrja e Kuksit, të me thënë, të Zabeli, që thënë edhe Zabeli, po më poshtë akoma, kështë e dalë gjithë Kuksi. E thoshin atere për shëmbull që uas gurka ardë e ndërë ogja. Asë ashtu bëshin ato... Dasë me madhe. Të, po, ishte mbletë po thuj se gjithë Kuksi. Edhe ajo më bëri pak këshu të ndjehe shamir. Por njofja jonë, ka qënë, ne kishim takim me estradat,
atëre këshu bëshin shkëmbim më eksperience gjuk veri. Pa. Edhe ne si gjuk, në takoj të shkojmë në Kukës. Pa. Edhe duke parë qfaqen, se shu, jepesh qfaqa e parë, bëhesh analizat të nesërme në asaj qfaqe që pa, qfaqe dhe bashkë. Unë, ku pash qfaqen, pash një, se është aktor, realizor, pash një person aty, një aktor, King. Jo King. Po më kishë një sy. Po të kishë një sa më përqenë, sa më përqenë si e përshkon, sa më duke të vitja në të ardhë. A i kishte një rol që ishte gjysëm i gjveshur. Dhe këtu për para, kishte një atë kafkën rezik vdekje. Po, po, po. Edhe u hodhë. Prej toke u hodhë papë në tavolinë me duar të shohë. Thash, i atyre shoqeve. Pas, ka kuksian, ka gjithë mirë. Dashuri me shikim të parë. Ja, ti mua, me ka kuksian. Pas, ka qënë me shikim të parë. Po mirë, pa jo kënga. Êshtë një këngë, e zmerë klezet me krip. A është dedikim për ty? Nuk e di, kjo ka bërë kompozitori mundet. Si bërë kjo këngë, ne kujton vakë. Ne kujton vakë. E zmerë kë, o moj, e zmerë kë. E së mërë kë, o lezet me kërim. Ta shti, unë në mes të këtyre, nga që nuse nga Kuksi, mund të këndoj një këngë dasme kuksiane, që ato këndohen. Përshëm, o re vau i motrë soheho, to pëshe qëri amben, o re vau, Top sheqeri ambël, Verë ka hapuqin për mbësye, Lumia unë motra për ty, Top sheqeri ambël, O e ho, Top sheqeri ambël, O e ho, Top sheqeri ambël, Shme dashër miqë. Dhe kjo ishte se si kjo i kuksiani ma mori zemrën. Ja mora dhe ma mori zemrën. Dhe sot 25 vjetë i jemi bashkë. Me tre fëmijë, unë doja një dërtërkitur. Edhe dy mbesa edhe një një. Unë doja një dërtërkitje për Zehrudinin, sepse është një personaj e madhën e një personajisht. Ashtu është. A vërshishe se është kjo. Dhe një gjë tjetër, ne që ne jemi në një betejt male a kapela, shkëtu dhe sot kemi profesoreshën, me lejën e kryetarit, më vë një notë për a kapelën 1 dhe a kapelën 2. A kapela 2 është shumë e mënduar, është bërë si Karpovi sot. A e sot të mënduar sot, të shofë në vërstërsi sot. Sot jam shumë mirë, nuk duhet ndërhy fare, se të jemi në Vlorë. Atere, a kapela 1, Elias, të lutem një të shkurtë shpejt. Me qënë se neve kishim vesin, kishim Aurela Gacen, unë po të zbuloj këngën që Aurela ka pasur më shumë qef në fëmirin e saj. Cila është? O dyshe lege në një portë, dale, dale. Dyshe lege në një portë, dale. O dyshe lege në një portë, dale, dale. Stop! O lidhe qëni në ti moj qëne, dale, dale. Lidhe qënin ti moj qëne, dale. O lidhe qënin ti moj qëne, dale, more, dale. O lidhe për... Tani, mos e jem vlerësimin, maestra të lutem, ma sfido se më kam më kalot oko. Jo, jo, unë nuk marë pjeso. Pse? Jo, jo, kam lënë Vlorën. Armando humb sfidën ekskluzive. Unë dua ta shijoj gjithë gurrën popullore sot lonjate. Vetëm dy pyetje kam për kryetarin, po ma bash mundsinë t'ja bëj. Okej. Po mirë ta marru notën të paktën. Si ishte ky? Çfarë note mori ky? Kjo patra, çfarë note mori ky? Për zotin, 9 gjysëm. 9 gjysëm, bravo! Motivim për përmjërësim. Do të ndjekim tani, po të puri këngë shqytetare vlonjate nga Kleopatra, Skarë që do të le dhe orkestrina e qytetit. Eja, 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 Kleopatra, eja. Erdo. Oh, don't let something
bashkë në qendri të atë fshatin. O ku do lasën e që patin, i e të drisi në pile pëtin, për ratu tjenë monopatin. O qëtë në qendri të atë fshatin,
madhe, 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 madhe. Do të në bashkojë Skënderis Fahiu edhe të në zbuloj dhe qka më tepër në lidhe me kostume të bukar që kemi parë deri tani dhe të tjera që du në vinë në sken. Shëndetje të gjithve. A, Skënder. Kemi prezentuar një pjesë të elementve të traditës vlonjate, mm-hmm. Kras shpirtit të muzikës dhe artit vlonjat, kemi dhe veshje tradicionale. Treva vlorës ndajë në 4-9 zona ose zona të vogla të veshjeve karakteristike, popullore qytetare, të cilat janë me karakteristika të ndryshmet, me modelin e qëndisjes, me elemente përdorimit për të qëndisur. Ne këtu kemi bërë një kënd të cilin kemi demonstruar elemente shtrojeve, mm-hmm. Kryesisht në përkasin zonës e Labëris, lumit të Vlorës. Kemi zonën e myzdeqesë të Vlorës e cilat përdor të rogoz apo element të tjerë. Kemi veshjen popullore karakteristike. Kemi një element të rëndësishëm të kësaj veshje. Është një fustan rreth 160 vjeçar, i qëndisur me fjari, me filigram. Është një element i rëndësishëm. Po ashtu edhe jeleku. Fustan e shizonjave të kaninës, po ashtu edhe jeleku. Kemi veshjen qytetare vlonjate. Ja dhe jeleku, dhe jeleku, dhe jeleku 160 vjeçar. Veshjen që ka mbajtur Rovena. Një tjetër element. Po. Kemi veshjen karakteristike me sakot të gjatë, me kuror. Ç'është kjo Rovenës? Veshja Rovenës, po. Kemi veshjen e burrave me fustanellën, opingat me xhufka. Kalçinat, qeleshja pa tjetër. Super është avesh. Element të rëndësishëm të cilët e dëshmojnë një larmishmëri kulturash. Po ashtu, po të jemi në Vlorë, shikojmë me dalime të ndryshme mes krahinave. Sepse në Vlorë është një komunitet i gjerë, është një qytet i hapur, një qytet multifunksional, në të cilin dalojmë edhe komunitetet, si që është komunitet i Vle. Kemi fshatin Nart me veshje karakteristike, kemi element të cilat kanë evoluar në kohë dhe në periudha të ndryshme kohore që nga kohë e principatave deri në ditët e sotme. Por shumë e rëndësishme është ruajtja e këtyre vlerave dhe kësaj tradite. Është një element cilin ne trashëgojmë ndër breza dhe unë jam i lumtur që jam pjesë e ruajtjes së këtyre vlerave. Ju faleminderit shumë. Faleminderit Skënder. Mos u largoni që ndrejmë aty kryetar. Sërish për gëzime se një kostum 160 vjeçar s'na kishin, domethënë, po. Na s'na kishën në dorë. Nëse vjen në Vlorë do të tregojmë edhe të tjera, nuk është i vetmi. Mos kujto që nuk do vinë enkas për te. Kemi mbritur në fund të pjesës parë, por do të rikthehemi vetëm pas pak. Qëndroni me ne në e diell në Gurra Popullore. Jani në Shqipa në syto. Oh.
Kur është riu pasha në njën Jo Sërish në djel, në pjesën e dytë. Nevina, mund të bëj një gjë, një gjë si kjo. Qof se kam mish kokër, mish kokër. Tani, edhe ty të njallë kjo kërë. Edhe mua mu bëm mish kokër, po duat provoj një akapela me këta. Ue, u kjo maestra! U kjo maestra! Se këtu për qef jemi dhe për të shijuar vërën populore. Që ka një konflikt madhë interesi, sepse zërat ti e di që para se ku dovi ke unë, ti e ke bashkëshorte nga Vlora, dhe gjithë teknikat e ka Vlora, është vërtet, është vërtet. Në fakt, mamaja e saj është nga Vlora, bashkëshortja ime është lindur dhe rritur këtu në Tiranë, por të gjithë këta e njohin familjen e mamaja. Si është akapela jo të tani? Ha? Jo da, jo të nusës, mos i më ho. Edhe në pak ka një diçka, gjithmonë kur shkoj në Vlorë më thonë, erdi të ndërrushi. Po, atërë t'ja ke bishti. A si e ka në ta. O, kretar, i takon bishti këti për hierarkia, po? Jo. Do është ta gruas. Jo. Do është ta gruas. Nuk i takon. Në gruas i lënë në fund të tavorinës. Në fund. A të një regull me dhe. A kapela e maestros që u t'kje. E këtu, për t'i orë të zdo. Kjo së është akapela, kjo është korupcion. Ta bëj këtu, oke. Ani, kjo është akapela, ju do mdimoni. Oke? Cili je, cili je. Cili je ti, more burra. Faleminderit. Jeni të mrekullueshëm. Maestro, sot godite, sot godite. Urdhrojani për maestrin tonë. Është fundi dhe mbylla. Ha mortali se ke prapë fund. Ke fund prapë. Ka burra vatani vlla. Paska. E morë vesh apo? Paska. Atë ta mbylli me kaq Elios radhës tjetër vlla, akoma më përparime. E mori me mik sot. Dëgjoj. Ky tamam është nga fshati Nusës dhe bën mirë se ka goxha fshat të thojza. Je tamam atë nga duhet. Edhe një gjë, jam shumë me fat që kam krijuar miqësinë Blor sa për ta ditur. Pra, bish nuk ka jashtë. Edhe diçka. Po. Edhe me që jemi. Ne kemi këtu tek Ismail Qemali. Shumë së shpejti kemi festën e pavarësisë, si sa ndoi dhe jemi momentin. Pas nesër është. Pas nesër. Ne Kastile kemi engas jemi sot për. E di. Dhe urojmë bi shqiptarët të gëzuar festën e pavarësisë dhe festën e pranimit. Edhe këtë rast i ftojmë. Jemi në Vlorë 27, 28. Kryetar, pak më përpara ne përmendëm Bardhosh Gaçën. Po. Që është një historian i madh qytetit të Vlorës, ne në fakt kemi këtu në Top Channel inxhinierin dhe zemrekun unë e quaj të gurës popullore, që është Niku, është ai që çdo gjë që vjen një në shtëpi është janë duart e Nikut, që është djali i këtij personazhi të madh Vlorës, kështu që përshëndesim Bardhoshin. Është një nga ato figurat më të rëndësishme që ka Vlora sa i përket edhe ulumtimit pjesës traditës dhe historisë qytetit. Kështu që me shumë respekt, jo vetëm për Bardhoshin, por edhe për djalin që punon bashkë me ju. Na knate.
Duke se Vlore ka kthyer buzëqeshjen të gjithëve, maestros mbi të gjitha, edhe me historikun e vogël që na tregoi edhe për lidhjen e tij me këtë qytet. Megjithatë, përpos ditës së diellit dhe të diellës që ofron këtë buzëqeshje, t'ia tregojmë një sekret gjithë shqiptarëve se ku mund ta rigjejnë buzëqeshjen hollywoodiane. Tek Dental Med Austria pa diskutim, aty ku mund të merrni shërbimin më të mirë, më cilësor, të keni të garantuar atë buzëqeshjen tuaj dhe të shijoni çdo moment të ditës dhe të jetës tuaj pa u kursyer me zbardhjen e dhëmbëve jashtë kur bën ato fotot apo momentet tuaja perfekte. Kështu që e dini kush është destinacioni juaj i radhës për të gjetur zgjidhjen për buzëqeshjen hollywoodiane, buzëqeshje edhe ju me Dental Med Austria. Do të ndjekim tani një valle, se na ka munguar pak vallja. Valle nga ansambli Amantia dhe Orkestrina, e shijojmë bashkë.
Tani me që jemi ke valli e famshme vlonjate. Freskoçik lutem, freskoçik hapjeni freskojt me ujë bora siç ka ije miku tim. Si ke emrin ti? Klevis. Klevis. Unë kam një kërkes, me që Sara vdes për çuna nga veriu. Hajde Sara, unë do doja që sa të mësoj e ti një gjë vlonjaçe, po t'jam thosh ti. Hajde Sara, hajde. Sigur Sara, ju lutem kapeni Sara, ju lutem. Kamera ke Sara, gjeni duke ngrënë nga gjithë kohës. Hana Rapash. Me ça? Të di që na e keni lënë këtu se derisa të mbaroj emisionin do të kem rënë me Elios. Hajde Sara. Si e mirë ti? Klevis. A është e ftuar Sara e mirë jam? Të prezantoj me Klevis. Jo po ta din ça nuse mirë jam. Të lutem tregoj që vallja Vlonjate nuk është aq e thjesht. Edhe do kaloj provën apo jo. Orkestra mund ta ndihmoj, mund ta ndihmoj. Merë situatën dorë dhe mësoj. Me një turgitje. E vini një shambi. Të shohim Sara mos ndron mendje sot, mos ndron mendje. Çfarë po hasim, më shkatrohet. Atë kulacin prapë, është shumë i mirë. Nevina, këta do të prishin skenarin gjithkohë. Atë them një gjë që ti jap përgjigje pyetjes tënde, që unë prapë nuk e ndroj mendjen, sepse mendova se do ta ndroj apo të ndroj. Se nuk më dolin në pritshmëritë mia këtu me Florën. Manush, se fal pak. Vetë po dolin në shumë. Si se mos se mos kanë kërcim. Vetë po pati Kleopatra ka ndonjë cun? A ke cun? Ke cun Kleopatra? Ke cun se është? Kam cun. Po ka se ka burri nga kuksi. Quhet ai gjysmë e njëjtë kuksi. Po po quhet. E ka ne kuva. Faleminderit ju ai, tre kënuçi. Hajteni, hajteni ulun në ratoni, piti nga një gotë ujë të gjithë. Ai se shoh që u bën për ujin. U bën dhe ne për ujin. Mirë që futet Sara në siklet, po djali ishte dhe i fejuar. Ah. Prandaj nuk i pëlqeu Sarës, duket. Dallai informacionin, dallai informacionin kryetarit, duket. Po po, janë mish një të gjithë tani, si jo. Në fakt, të pitë un pak ujë bora, me që jemi këtu të marrë dhe un pak vetë nga gjithë atmosfera e krijuar këtu në Gurra Popullore dhe jemi me ujin bora që përveç se ofron cilësinë freskinë e ujit të vërtet natyral, është edhe ai lloj brendi që përkujdeset edhe për mjedisin. Ndaj nëse doni të bëni një zgjedhje edhe për mjedisin, zgjedhja e duhur është uji bora që përkujdeset me teknologjinë më të fundit duke minimizuar sa më shumë impaktin në burimin natyral, gjithashtu edhe duke përdorur paketime të përshtatshme për riciklim. Ndaj zgjedhja juaj duhet të jetë pa diskutim uji bora. Dhe për para se të ma sigletosi edhe kryetarin Armaldo me pyetjet e ti, do doja të kreshim ndoshta pas në ko, në femërin tuaj, cila është ajo pjesë e traditës, në një zakoni Vlorës që ju këthen pas në ko kur e kujtoni apo mendoni? Në fakt, ka disa momente nga fëmiria ime, por unë të përqendroj më shumë edhe të ato që ka unë kam pasur dëshirë vetë të bëj i vogël, edhe më ka përqyre shumë gatimi, dhe pa tjetër që gatimi lidhet shumë edhe me traditën. Se e them këtë, kam i mama shëmbullore sa i përket gatimit, gatimit tradicional, blonjat. Shui që kam qënë sy e vesh gjithë kohës të shikoj se si, si gatuar dhe vazhdoj të ndjek të loj tradite, pra është pasion që e kam trashëguar
edhe duke e uritur tashmë. Dhe një gjë që më përshtypi është vlora në fakt të është karakterizuar të pjesa A pjesë derës, pra kemi qenë gjithmonë derë madhe. Unë e njëzë gjithmonë nga familia ime, po këshu është në përgjithësi vlora. Gjithmonë kemi pasur plot njerëz në shtëpi dhe pa tjetër që shoqëroj gjithmonë me gatimin. Gatime tradicionale që unë mund të kujtoj nga dora si me mëje po flas, një e kemi këtu që është Revania pa tjetër, edhe byrekun, jushmerin që i themi nga vlora, që është tradicionale tamam me asaj karakteristike asaj zone. Dhe është diçka që mua më mbetet gjithmonë e më shoqëron shumë në jetën time. Ja kemi me merak se dhe me qetësori do vim t'ju gatuajm pak të mësojmë ja dy receta tradicionale të Vlorës. Do gatuajm bashkë qetësori. Do gatuajm bashkë. Sepse ne i pak pasionant gatimi, kështu që organizohemi dhe gatuajm bashkë. Patjetër, patjetër. Arnaldo, të taloj kryetarin në dorë të sipër. Përshëndetje. Përshëndetje. Si merr pozicionin? Ne pëlqen shumë te ajo ndryra që bëj çfarë. Stop, kjo nuk duhet. Ajo sot thotë që un do të toleroj me pyetjen. Vazhdo. Urdhro, që të bësh si duhet. E para një herë, jo, dha jepja burrave të vatanit. Un akoma s'kam dalë tek burrat e vatanit. Kur të vi momenti. Kryetar, në fakt gjithmonë kur shkojmë në Vlorë, bëm pak çudi se futem tek ajo shtëpia e gjyshes nusës edhe shikoj kova, shikoj për të mbushur ujë, mbajn ujin aty akoma. Kur do ketë kjo Vlora ujë 24 orë dha se vdiqem. Shiko. Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë është A po ne. Ku ka birra ka on vetëm derdhet vla. Lutja e dytë. Për gjithë këto trupa kaq të mira, për këta njerëz kaq të mirë që mbajnë gjallë folklorin dhe traditën. Buxheti vitin që vjen do jetë më i madh dhe sa përqind? Me përqindje këtu më kape ngushtë. Pa tjetër që ne jemi të orientuar për të rritë buxhete. Pse? Sepse kemi edhe një plan sa i përket vitit të ardhshëm, do të bëjmë një agjendë apo një program detajuar gjithë vjetor me qëllim që të kemi sa më shumë aktivitetet në gjashme. Pse? Sepse japim më shumë jetë Vlorës dhe japim dhe më shumë turizm Vlorës. Aktivitetet në fakt janë ai derivati në fakt që çojnë te ngritja e ekonomisë dhe patjetër që ne jemi shumë të fokusuar. Ka buxhet mjaftueshëm, them se mund ta shtojmë ndër vite, po vitin që vjen do të jetë më i madh se ky që ishte këtë vit. Ndërkohë, sa i përket ujit pishëm, patjetër që Vlora nuk është pa ujë, bile. Jo, nuk thash pa ujë. Është mbuluar në ujë. Nuk thash pa ujë. Është mbuluar në ujë, por ka problematika sa i përket ujësjellësit, nuk diskutohet. Unë kam vetëm 4 muaj si kryetar bashkia aty. Kjo do të thotë që unë duhet ta gjej si ekskuzë apo si diçka për ta evituar pyetjen tuaj, por është një projekt shumë i madh nga KFV-ja gjermane që do të fillojë së shpejti të implementohet dhe themi se do ta zgjidhim njëherë e mirë këtë problematik. Fal Armela, fal pak. E mbajte me ile kryetarën e Vlorës. Pse? Po prej gruas. Jo, kryetarët e tjerë socialistë. Unë çfarë si thoje kullon salla bën gjëja. Armela ti vis po tirim aty. Kaç kisha, kaç për buxhetin e kishte prap. Armela. Po sallën e ka restauruar ata. Tani 3 orë. Çfarë ti thua? Ila çaj, ila çaj. Ishte ja me kulturë, si kam rregull. Zoti Gezde Miraj, si drejtues artistik i programit të sotëm, dua t'ju pyes se a cila është veçantia e polifonisë zonjate në krahasim me polifoninë e jugut në përgjithësi. Armela, janë shumë gjërat veçanta që dallojnë polifonin vlonjate të zonës Labris, sidomos, në krahasim me rrethet e tjera, qytetet e tjera. E para është ajo që tha dhe Skënderi pak më parë, që kanë çdo fshat, çdo grup që përvajson këto fshatra, kanë veshjet e tyre. Pasaj është mënyra e të kënduarit që kanë. Kjo mënyra e të kënduarit, jo vetë një profesionist i mirë që i dallon, po edhe një simpatizant i këngës polifonike. Dallojnë me njerëz dhe po të shikosh zonën e Labëris, ne që jemi të kësaj pune. Ustallar të kësaj pune. Nuk jam plotësisht ustallar, sepse kam ustallar të tjerë, tu nga prapa që janë shumë të vjetër. Po edhe një simpatizant i këngës, dita dalloj një grup të tërbaqit nga grupi i Bolenës, për shumë. Apo grupi i Lapardas. Larmi. Apo grupet e bregut. Kështu që mënyra e kënduarit, timbri, intonacioni i tyre është pothuajse i veçantë. Edhe diçka tjetër, sepse gura nuk është vetëm polifonia. Patjetër. Gura, si tha edhe kryetari pak parë, është në shumë gamë gjëra që nga këto kulinarit që kemi këtu ne. Ato po shijon Sara me Eliosin, ka ditë kosh pa arapash. Arapashi. Byreku
apo mish i pjekur, që mish i pjekur këtu për shembull është i gatuar nga një nga përfaqësuesit që i kemi këtu, është këngëtar. Të grupit. Është i Qmeti i Vjelshëm. Inxhinier. Inxhinier. Pastaj për byrekun Manush. Ku e gjem në Vlorë atë? Ku e gjem? E thuaj. Ku e gjem tek? Rruga e Çipave ka lokal. Rruga e Çipave do gjithë gjura, atje e prit. Apo këto gatimet e tjera që janë të Karabashit. Për punën e byrekun Manush, ë? Nazivi ka një veçantë. Dhe po të doj mund na tregojë ç'është byreku. Edhe kur i servirët byreku në. Ha Naziv. Byreku tek Labria sillet aty afër siç mbaron trapezi, për më thënë në fundin, ashtu ka qenë se buka vinte në fund. Po. E kupton? Dhe personi që do merrte miqt më të nesërën, se do vinë dy vakte miqt. Më të nesër, atëherë ai i bënte i thurte një këngë byrekut dhe e dini mi që më të nesën për drek do shkoni tek ai që këndoi këngën e byrekut. Si e ka bukur. O byrek more byrek, ku jemi nesër për drek. O byrek more byrek, ku jemi nesër për drek. Byrek ku me lakëra e gatoje varfëra. Byrek ku me lakëra e gatoje varfëra. E gatoje varfëra. E gatoje me sevda. E qëta hama me sevda. Kështu që ata merrin vesh që të nesër ishin tek ai që mori këngën. Ne po vim nesër te ky vllaç. Këtë byrek, këtë vështë byrek, këtë byrek, këtë për ta të tani këtë byrekun thon. Po byreku në ëngrën ato. Jo, ne pa këtu. Ka ngrën byreku nuk ka. Ka ndarë byreku. Dhe një vizitë tjetër që mbase unë ndihmoj gjetësorin. Ja ta shikoj. Presoj. Se Lonjavët ka një vrimë krahror. Kjo është kjo ju ka bërë çepin gjithëve tani se bën një përgjigje kështu. Atëre dëgjoj. Që të mbjet. Çfarë përgjigjesh do e tregosh? Ja ku e ke kamerë? A ka grop? A ka grop? Por është modeli veshje si s'mundën. Ore, të regojtë një grijekë. Nuk ka grop, jo, nuk ka grop se e kemi pyetur. Unë e kam një përkëthim ose një informacion në bëjë qështjen e kësaj, që të pak në si që mendoj unë edhe me disa mi që e kemi studuar edhe menduar, është ka të vujmë shumë me premtimi. Pra, në momentin ne jemi premtusa, edhe mënyra me mirë për të dhe një premtim dhe për të mbajtur atë është momenti kur vendos dorën çakër. Kjo është një çakër që e din gjithë, dhe duke vendosur çakër jep garanci. Por kjo ka ngel edhe një formë gatshmimi në vijat përgjithshme, nga që bëjmë premtime vazhdimisht dhe mundohemi që t'i mbajmë edhe pjesën më të madhe të rasteve i kemi mbajtur, se festat janë. Premtimi më i madh flamuri është. Ja kanë mbajtur. Ta bëj unë. Po. Premtime. Kjo këto dy jetë, nuk e di të kënaqja me përgjigjen, por edhe zonat bregdetare përgjithsisht flasin me duar, interpretojnë shumë një lloj teatri komunikimi. Kështu do të thonë, jo kështu. Edhe kështu edhe këtë veshje që ke sot e ke çare. Po ju më duhet të bëni. Ka lë kështu. Po për Dukatin do të kemi. Është ja se kemi. Po për Dukatin do të shkoj do të shoqëroj Fatoshin. Mundem të shoqëroj Fatoshi është kemi qenë shumë dasma, s'ma ka mësuar ende këngën tamam, këngën labe, ma ka premtuar tani ISO ditë mbaj. Por do shkoj të mbaj ISO afër ti. Do t'ja bilejnë e vina se të ke shefe. E vina, o shefe. Pa, hajde një gramë, pa, ma tut me tërmënda i po të shefja furgonit të ndina e jona, jo, shefja në. Hajde ta gjëm qëtësori të një në këngën lapë. Unë të iso, jam. Shkri talentin qëtësori në ndero se të kam burur këti nga gura. Du bërbana. Qyqe që këndon beharoj, pse se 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 le një ditë malo, të shoq mua bukarane. Se se le një ditë malo, të shoq mua bukarane.
shoq që mua fukara në si jam drejtë e jam fare të shoq që mua fukara në si jam drejtë e jam fare si jam drejtë e jam fare tri vjetë vjetë Tridhjet vjeto në vapsa nëj, shukje dhe mi të nëj. Tridhjet vjeto në vapsa nëj, shukje dhe mi të nëj. Shukje dhe mi të nëj. Qetësorin aty ku shkëlqen vërtet. Hajde qetësor këtej nga ana jon lërva vendin profesionist dhe të bëjmë punën e tyre. Ishte çik ky biciklet. Aty te gatimi te moderimi jemi mirë. Të këndosh këngën labesh me emocionon të pak. Kolosat e muzikës. Ne të bashkëso me kolosat e muzikës popullore shqiptare. U emocionua pak, u emocionua. Do të ndjekim tani melodi me fyll nga mjeshtri i madh Vendim Kapaj. Kisha një pyetje unë, me qënë se jini aty. Ju me këtë instrument, knaqni shpirtin tuaj, po knaqni edhe neve. Faleminderit. Si muzikantë vjetër që jemi, që e ndjejmë shumë. Por ti vetë, si do ta quajë këtë pjesë? Çfarë emri do t'i vinjë ti kësaj? Melodi shpirtërore. Mundem të pyes diçka zotin Isrev, duke qenë se do të vim për vizitë shumë shpejt edhe me qetësor me të bëftë të mirë. Në muzeun që ju drejtoni, nëse vjen dikush si turist, cili do të ishte ai objekt apo dokument që tregon më së shumti për Vlorën, edhe që mund të rishte akoma më tepër vëmendjen aty? Së pari me që jemi në këtë lloj spektakli, duhet të them që Vlora, krajina e Vlorës, zona e Lebris, përveç traditës, përveç kulinarisë, përveç detit, malit, karaburunit, sazanit dhe tjera, ka një pjesë shumë të rëndësishme dhe historien. Dhe pa tjetër gjëja më e rëndësishme e shekullit të kaluar, po pse jo edhe gjithë historisë shqiptarve, është shpallja e pavarësisë Shqipërisë në 28 ndorë, të rritë 1912, ka plaku Ismail Kemali.
E para do të thënë që shtëpia ku është muzeu sot, është shtëpia e qeverisë. Po. Jo shtëpia ku është shpallur pavarësia në 28 ndor 1912. Aty realisht ka shumë objekte të rëndësishme që mund të vizitoni dhe gjatë vizitës tuaj do të shikoni. Por aty mund të ndalesh gjë më kryesore që të gjithë se kanë si merak të vinë ta shohin dhe të ulin, është karika e Ismail Qemalit, e cila ndodhet në zyrën ku ai ka punuar për 14 muaj. Kjo është pak a shumë edhe ju besoj kur vini atë ditë, aty do të jam i bindur që do të shkoni. Do të shohim patjetër. Keni dëshirë që të bëni një foto, megjithëse nuk e lejojmë. Nuk lejohet. Në fakt, turizmi ka qenë pa diskutim gjithnjë një nga pikat e forta të Vlorës. Sidomos këto vitet e fundit ka patur një lloj fluksi nga shtetas të huaj që sikur na kalon pak edhe më njanë në shqiptarve. Aq shumë sa e popullojnë sidomos vendet bregdetare, por dhe Vlorën gjatë sezonit të verës. Si është plani edhe për vitet e ardhshme ndoshta? Fakt. Nëse do flasim për një bum turistik, shembulli më i mirë është viti që lan pas, ose më saktë sezoni që lan pas. Janë dyfishuar numrat e turistëve në qytetin tonë. Kjo tregon se sa mirë po orientohet Vlora me atë vizionin e qartë që ka se ku do ta çojë qytetin për të ofruar një turizëm elitar. Ne po e bëjmë më së miri, jemi shumë të orientuar që t'i fokusojmë edhe turistët, jo vetëm te pjesa e detit. Deti është diçka që ne e kemi dhe kemi gjithmonë, por gjithë ky diversifikim i paketës turistike me gjithë ato komponentë që ne përmendëm sot, me gurën popullore, me traditën, me ushqimin, me instrumentat, me kulinarinë, është gjithë kjo paketë e madhe që e bën Vlorën të veçantë. E bën Vlorën të veçantë dhe ne jemi të sigurt që duke qenë ne shumë të orientuar, patjetër duke pasur edhe një program të qartë me aktivitete, me evente, mos ta mbajmë Vlorën vetëm 3 muaj apo 4 muaj turizëm, si ka qenë deri dje, por ta shtrim këtë gjatë gjithë vitit, 12 muaj në vit. Dhe do kenë mundësim pa diskutim të shiojnë të gjithë turistët dhe ata që vinë dhe vizitojnë Vlorën, këngët polifonike. Dhe ne rikthehemi pak të herë me grupin Bilbili. U dhe se malit korvi e dri dhe moj. U dhe se malit korvi e dri dhe moj. Chaperi edri de moi I de tre chaperi edri de
Më ka humb t'japi me zile dri dhe moj. Më ka humb t'japi me zile dri dhe moj. Dri dhe moj. Vlerësuar edhe në folkloriadën botërore në Rusinë. Dua trokitë mos e merituar. Faleminderit që ishit pjesë e gura popullore. Ju shohim të pangopur. Doni sërish performancë muzikore nga Vlora? Duam revani, muzik, raki, birë, çdo gjë që na ka sjell Vlora sot. Do të kemi të gjitha, do të ndalim tani në një monofoni nga Nureddin Bendaj dhe pasi do të kemi edhe një kolazh të servuar nga Trio Vlonjate. Rana da da nelle tra. Luftoj në djem të hëshqi pëhëtari varfri i për të vuhurqi dhe i për sultan të mjeru ta s'kjerë jam. 30 e cami të vrarë mbuluar pe lgje më gjakë Buluar për gjemë gjakë. Ju mërë tri më haka për hetanë, pëse s'lu huftoni i mora hamanë. Janë beshur me fusta hanë e lajmjeri, si që në habishte në behe nëna. Të dy palët në logore, flasëm gjuhën harbërore. Harbanit dhe dardanë, janë bëlezër mora haman. Gjakë nga një në ne e kanë, gjakë nga. Gjakë nga një në në ka në. Faleminderit. Kryetar, ne thamë që të e bëjmë ishin kokër. Po jo kaq. Po egzageruat sot. Po jo që të përlosi Elmanushin. Mbretresh. Urën qëtë, lumë të goje. Në një e... Ja, kam që dhe kokë qi. Ja, më rritur në një e asë e bashkë në të pra. Që ka të pra. Ti e, si që ke eme, mbretresh. Pasë jam për marimemë, a i di tërgurat të arborore. A, ti e ta ma. Je në fondin e dur, dhe ne vina qarë kemi ta njëse. Trio Vlonjate, kolajën. Trio Vlonjate, kolajën dhe jemi afer drejt fundit. Drejt fundit, drejt fundit. Hajde ta shiojnë Trio Vlonjate. Yeah, baby.
Kryetar, nuk dëgjuam, binte gusha jote. Ja, bukur. Porto. Hajde, mos e përkallë tani, dilë aty, këtu në mes. Kujdes, mos mi bllokoj kalamajt. Ulu aty, hajde, filloj. Tu ulem aty këtu. Ashtu. Edhe ulem unë, s'ka problem. Më vjen një zë. Unë mendoj që vlen të përmendet sot sepse po këndojmë këngën qytetare Vlonjate. Po. Dhe ata që e bën këngën qytetare Vlonjate. Ky që po flet është i madhi Artur Miku ynë i cili ndjek, kështu që dhe kuron orkestrën e mrekullueshme Vlonjate dhe ka projektin me Kleopatrën, mos gaboj. Po, jemi në një projekt, por ajo që është e rëndësishme unë doja të thosha që kënga Vlonjate vjen nga një bazë apo jo Mjeshtri Lela. Vjen nga sazet, nga Bilbil Vlora. Vjen nga emrat mrekullueshëm Themistokli Mone, Shad Osmani, trio Vlonjate. Bravo! Mbretëresha që kemi sot prezant. Dhe Breziri që janë jo pak. Kështu që meriton të vlerësohet edhe mirënjohje për gjithë ata që e bën këngën Vlonjate. Ju lum, ju lum, ju lum. Me Armaldon ne vina shkylla, ne sot e mbyllim Gurën Popullore. Falenderojmë kryetarin dhe këtë trup të mrekullueshëm. Çfarë do thojë kryetar? Unë ju falenderoj shumë. Gjendë mirë me ne? Nuk e di. Ju jemi shumë mirënjohës që keni organizuar këtë event që është kaq i bukur dhe i shërben shumë florës në gjithë Shqipërisë. Por dua të shtoj diçka të vogël këtu. Dua t'i kërkoj ndjes në të gjithë në emër të gjithë pjesëmarrësve që kanë ardhur sot këtu për këtë event, sepse Vlora ka shumë artistë tjerë virtuoz që për arsye të kohës kemi në dispozicion nuk mund të ishin prezente sot këtu. Kështu që kjo është për gjithë Vlorën, nuk është vetëm për këtë që janë këtu, por për gjithë Vlorën. E mbyllim me Armaldo Closurin.